Moderatorja e spektaklit The Big Brother VIP Albania, Arbana Osmane, ka zhvilluar një bizedë me ndjekësit e saj. Aja i ka kërkuar atyre t'i tregojnë teoritë konspirative që kanë dëgjuar për Big Brother VIP Albania. Dhe pa dyshim se kishte pa fund komente. Që di, kush nga pjesëmarrësit në Big Brother VIP Albania ka marrë 30.000 euro për të bërë çift falco me një tjetër pjesëmarrës. Shkroi dikush nga ndjekësit. Arbana Osmani u përgjigj në fund shakaje, duke u shprehur: po, ashtu është, edhe në sfond dëgjohet producentja duke qeshur.